Festivali Unum në Shëngjin është një nga ngjarjet muzikore më të mëdha në Shqipëri. Me muzikë të shkëlqyer, pamje të mrekullueshme të detit dhe të natyrës, Festivali Unum është një nga ngjarjet më të vizituara të verës në vendin tonë. Pjesëmarrësit që ndoqën këtë festival ishin nga gjithë bota. Ata shijuan muzikën më të mirë nga DJ të njohur, të cilët performuan 24 orë në 7 ditë. Pranishmit nuk ishte mënyrë më të mirë për ta shijuar ato përveç një birakor që ata akullt në dorë. Kjo birë freskët është mënyra perfekte për të ftohur një ditë të nxehtë verore dhe shija e saj shkon shumë mirë me muzikën e mrekullueshme në festivalin Unum. Birakorça ka qenë një favorit i shqiptarëve për breza dhe është e lehtë ta shohësh përse. E bërë me përbërësit më të mirë dhe përpunuar në mënyrë perfekte, kjo birë është një shije vërtet e Shqipërisë. Këtë e dëshmuan vetë vizitorët e Unum. Bira korça shumë mirë të jetë, shumë bëvëqejet pe klientav, shumë e mirë. Najsu të ushit, perfekt. Local beer, korça. Është një freskuse, e shishme edhe e letë. Shumë e mirë, shumë bira e mirë. Komplimente për bira. I love it so much, it's the best drink ever you could find on the planet. Shqipëri, korçë nuk e ndrojmë. Nice, very good. Yeah, it's good. Vendas dhe të huaj në Unum siguruan që të argëtoheshin me bira korça për një atmosferë dhe freskim maksimal. Ata bën gëzuar për muzikën dhe birën e shkëlqyeshme. Bira korça do të vazhdoj të mbështes eventet e mëdha verore.